kryetare, të thuash, ishte shumë domethënëse ajo që tha përfaqësuesi i majorancës, shikosini ka ta ndisur. Por në fakt, kush e ka ta ndisur opozitën kështu? Edhe kjo është që majoranca të mburet me se si ka ta ndisur opozitën, kjo mund ndodhi vetëm në Shqipëri, zonja kryetare. Tani, Shalsi e di shumë mirë se për çfarë protestojmë ne. Shalsi dhe bashkë me Ramën, në fakt, pasi si majorancë keni vjedhur edhe taksat e qytetarve të bashkimit Europian, pavarësisht se bashkimi Europian thotë që nuk është bërë mjaftushëm për luftën kundër korrupsionit dhe ju mbajtën 10 vjet në pritje, sepse nuk po bënit mjaftushëm në luftën kundër korrupsionit, po përkundrazi, hapi negociatat, sepse bletheshtjen e bashkimit Europian në përmjet kampit të migrantëve. Tani, ju lutem, zonja kryetare, ju kërkoj të lejoni të hynë në kuvend deputetët që nuk janë përjashtuar, dhe që të vazhdojmë seancën dhe të krijoni kushtet në këtë parlament, sepse është detyra juaj, është përgjegjësia juaj. Ju nuk jeni përfaqësuese majorancës, zonja kryetare. Ju jeni kryetari e kuvendit, dhe nëse kuvendi është në këtë gjendje, përgjegjësia është e juaja. Ju duhet jepni zgjidhje kësaj gjendje, dhe jo të sulmoni opozitën, bashkë me ministrin e brendshëm, siç tha kolegu Papik Turpi, ministri i brendshëm kërcënon deputetët në kuvendin e Shqipërisë, deputetë të zgjedhur. Ky është absurd, kështu që krijoni kushtet që të vazhdojmë dhe të dëgjojmë çfarë ka për thënë ministria për trafikun e mbetjeve toksike dhe për importimin e mbetjeve toksike dhe trafikimin e tyre në të gjithë botën. Faleminderit. Kjo është kërkesa ime. Më vjen keq t'ju informoj, zoti Sheaj, që lejen që deputetët të hynë në këtë kuvend dhe të sillen normalisht, duhet ta kërkoni diku tjetër, jo te kryetaria e kuvendit Shqipërisë. Ju e dini shumë mirë që lejen nuk e marrin te unë, e marrin diku tjetër. Uroj shumë që deputetët të lejohen të vinë në kuvend dhe të kryejnë detyrën e tyre me dinjitet. Do ta mbani interpelancën, zoti Sheaj? Zonja kryetare, lejoni deputetët e opozitës të hynë në parlament. Ajde vemi bashkë nëse keni kurajo. Ajde shkojmë bashkë atje dhe shikojmë se si përfaqësuesit e opozitës. Lutem se nuk uadha fjalën. Ju folët. Tani zoti Sheaj, jemi në pikën e interpelancës. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 të rregullores. Zoti Sheaj, ju keni kërkuar këtë interpelancë. Do i lutesha kolegëve tuaj, deputetëve këtu, t'ju lejojnë të merrni fjalën dhe të vini në këtë foltore për të kryer interpelancën me ministren e mjedisit dhe turizmit. Ju lutem, merrni fjalën. Zonja Vokshi, ju lutem, lejojeni zotin Sheaj të vijë në foltore dhe të marë fjalën për të kryer interpelancën e ti. Zoti Sheaj, keni fjalën. 7 minuta. Zonja kryetare, ju lutem, lejoni që antarët e opozitës, deputetët e opozitës që nuk janë të përjashtuar, zoti Sheaj, ju lutem se nuk mund ta bëjmë këtë replik pafund. Nuk i pengoj as i lejoj unë. Lejen duhet t'u jap dikush tjetër. Janë të mirëpritur në sallën e kuvendit, janë të lirë. Ministri i Brendshëm, komandanti i gardës garantojnë hyrjen e tyre përmes një korridori. Të vinë dhe mos dëgjojnë e mos të zbatojnë urdhrat paligjshëm. Kaq. Tani do e mbani, nëse nuk do e mbani interpelancën, atëherë konsiderohet e kryer interpelanca. Do ta merrni fjalën në foltore? Ju lutem, do ta lejoni zotin Sheaj të marrë fjalën në foltore? Zoti Sheaj ka fjalën në foltore. Ju as mund ta intimidoni zotin Sheaj, as mund ta pengoni, po të mbaj interpelancën e tij. Zoti Sheaj e konsideroi që nuk do e mbani interpelancën tuaj.
D'akord. Vijojmë. Vijojmë me çështjen tjetër të rendit të ditës. Raporti për veprimtarinë vjetore të kontrollit të lartë të shtetit për vitin 2023. Në përputhje me nenin 164.2 të kushtetutës, nenin 103 të rregullores së kuvendit Shqipërisë, nenin 31 të ligjit numër 154/2014 për organizimin dhe funksionimin e kontrollit të lartë të shtetit, sot do të paraqes raportin vjetor për vitin 2023, kryetari zoti Arben Sheu. Zoti Sheu, keni fjalën, ju lutem garantoni mundësinë e zotit Sheu për të mbajtur fjalën. Zoti Sheu, ju lutem mos kërcënoni kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit. Ka për të kryer detyrën e tij do raportoj në kuvendin e Republikës Shqipërisë. Ju lutem punojësve të gardës të garantojnë sigurinë e zotit Sheu, të lëvizin mjetet e rënda dhe karriket që janë vendosur në foltore dhe zoti Sheu, ju lutem mbani fjalën tuaj. Garantoni mundësinë e zotit Sheaj për të raportuar në kuvend? Po, faleminderit zoti Sheu. Mos ju lutem, mos cënoni kryetarin e kontrollit lartë të shtetit, mos prekni mjetet, mos i nxirrni nga funksioni. Zoti Doda, ju jeni përjashtuar nga seanca. Zoti Doda, jeni përjashtuar, ju lutem punojësve të gardës të garantojnë foltore. Zoti Sheu, vijoni. Nuk vijojmë me gardën brenda. E di ç'a sigleti, ke problem. Len. Fol. Sulo. Nuk ka shans. Ju lutem, ju. Nuk ka shans. Se e. Sa kolektu më kërsun me jetë mu, me kokë. Ja, mikrofon aty, si dhe plan. Të nderuar kolegë deputet, ju keni kërkuar ka kohë që të dëgjoni raportin e kreu të kontrollit të lartë shtetit. Kjo është mundësia juaj, ju lutem respektojeni, garantoni sigurinë e ti. Zoti Sheaj, mund të vijoni. Zoti Sheu, mund vijoni. Mund ta thjerë një situatë normale, jo situatë jashtëzakonshme kur përjashtohet gjithë opozita. Me kur ke shfrytëzoni edhe tani? Të nderuar deputet, ju tërheq vëmendjen. Ju lutem, uluni në vendet tuaja. Është vetëm në dinjitetin tuaj që të uleni në vendet tuaja. Deputetët të vinë në sallën e kuvendit nuk kanë kurfar pengese. Ju lutem, po. Zoti Sheu,